përshëndetje shok dhe shoqe. Jam përsëri, unë, Liri. Në orën e kaluar, mësuam për burimet e dritës. Sot, do të mësojmë për burimet e nxehtësisë në rrethinën tonë. Bashkë me mua, do të jetë edhe shoqja ime e klasës, Ana. Sigurisht që dhe ju mezi po presni të dëgjoni se cilat janë burimet e nxehtësisë. Le të fillojmë tani. A mund ta imagjinoni sa e ftohtë do të ishte toka, po të mos ishte dielli? Dielli është burimi kryesor i nxehtësisë. Vetëm një pjesë e vogël e nxehtësisë arrin në tokë dhe është e mjaftueshme për jetën në tokë. Nxehtësia është formë e energjisë, e cila vjen nga dielli. Dielli ngroh tokën, ujin, ajrin dhe objektet të tjera në sipërfaqe të tokës. Nxehtësia bartet nga vendet dhe objektet e ngrohta të vendet ose objektet e ftohta. Kur ne dalim në diell, ne e ndiejm nxehtësinë si rezultat i rrezeve të diellit që bien tek ne. Pra, dielli është burimi kryesor i nxehtësisë. Tani do të shohim një eksperiment për diellin si burim i nxehtësisë. E vendosim një copë alumini në diell. Pas pak do të shohim se alumini është nxehur. Po ta prekim, ne do të ndiejm nxehtësinë. Pastaj marrim copën e aluminit dhe largojmë nga rrezet e diellit. Pas pak do të shohim se alumini është ftohur. Po të prekim, do të ndjejmë të ftohtët. Përpos nga dielli, nxehtësia mund të vijë edhe nga burimet e tjera. Për shembull, qiriu i ndezur na jep nxehtësi. Djegja e drunjeve na jep nxehtësi. Bombola e gazit na jep nxehtësi. Feneri na jep nxehtësi. Ngrohësi elektrik na jep nxehtësi. Hekuri për hekurosje, kur ne hekurosim, na jep nxehtësi. Ngrohësi ujit na jep nxehtësi, kur ne e përdorim për të ngrohur ujin. Ndryshe nga qiriu, ngrohësi elektrik nuk digjet për të na dhënë nxehtësi. A keni menduar ndonjëherë se si ngrohësi elektrik na jep nxehtësi? Ngrohësi elektrik funksionon me ndihmën e energjisë elektrike. Energjia elektrike prodhon nxehtësi në një ngrohës elektrik. Tani do t'ju tregojmë edhe disa shembuj të tjerë se si mund të prodhohet nxehtësia. Nxehtësia mund të prodhohet edhe duke fërkuar dy gjëra mes veti. Njeriu antik krijoi zjarrin duke fërkuar dy gurë mes veti. Nëse i fërkoni shuplakat e duarve, ju do të ndjeni nxehtësi. Këtë mund ta provani edhe ju tani. Do të vëreni që duar tuaja do të nxehen. E provuat? Nxehtësi prodhon edhe trupi juaj. Kur vrapani ose luani, trupi juaj do të bëhet më i nxehtë. Tani do të bëjmë një përmbledhje për rëndësinë e diellit për jetën tonë. Burimi kryesor i dritës dhe i nxehtësisë për ne është dielli. Ai na jep dritë, por edhe nxehtësi. Jeta në tokë do të ishte pamundur pa diellin. Kafshëve u nevojitet për nxehtësi, ndërsa bimët e përdorin dritën e diellit për të prodhuar ushqimin. Personi në figurë është duke u ngrohur nga djegja e drurit. Cili është roli i diellit në këtë rast? Drunjt, për të rritur dhe zhvilluar,
ju nevojite drita e diellit. Në këtë mënyrë, shohim se dielli me dritën e tij ka mundësuar që ne të ngrohemi me dronjë. Si mund ta shfrytëzojmë energjinë e diellit? Përveç për ngrohje, energjinë e diellit mund ta shfrytëzojmë edhe për qëllimet e tjera, si për shembull, për të prodhuar rrymën elektrike. Kjo mund të bëhet përmes paneleve solare. Këto panele energjinë e diellit e shëndrojnë në rrymë elektrike. Prodhimi i rrymës në këtë formë e ruan mjedisin, pasi nuk e ndot ajrin, ujin dhe as tokën. Dhe përfundimisht mund të themi se dielli është thjesht një bateri e madhe për ne.